Një plagosje me armëzjarri ndodhi para ditën e së shtunës në Shkodër. Nikolin Hupaj u qelluar me armëzjarri sapo kishte dalë nga lokali në vaun e Dejës. Mësohet se kanë qenë dy persona ende të pa identifikuar me motor në ecje, që kanë plagosur me dy plumba në këmbë 54 vjeçarin, i cili është dërguar më një herë në spitalin e Shkodrës, ku ka marrë ndihmën e parë, e më pas është nisur drejt spitalit të traumës të Tiranë për mjekim të specializuar. Nikolin Hupaj është antari i Këshillit Bashkiak në vaun e Dejës, si dhe përfaqësues i Partisë Socialiste, ndërsa ende nuk dihet asgjë për motivet e atentatit. Në dëshminë e tij të parë përpara oficerëve dhënë nga Spitali i Shkodrës, Hupaj ka thënë se nuk ka asnjë konflikt me askënd dhe se nuk ka mundur t'i identifikojë autorët. Sapo kam dalë nga kafja, dy persona me motor dhe me skafand në kokë janë ofruar dhe më kanë qelluar. Nuk më kanë thënë asnjë fjalë. Unë nuk e di se kush janë sepse nuk kam pasur asnjë konflikt me askënd. Vetëm qelluan dhe ikën. Unë nuk kam asnjë ide se pse më qelluan dhe kush ishin ata. Menjëherë pas atentatit, policia ka shkuar në vendin e ngjarjes, ndërsa ka nisur hetimet për identifikimin dhe arrestimin e autorëve të kësaj ngjarje.